si të jemi një shqiptari mirë. Reflektime për kombin dhe adveun. Kush është një shqiptari mirë? Një shqiptari mirë është më shumë se një qytetar që paguan taksat, respekton ligjin dhe kujdeset për familjen e tij. Shqiptari i mirë duhet të jetë dikush që ndjen përgjegjësi të thellë për të mirën e përbashkët të adveut të tij, Shqipërisë. Është ai që kujdeset për vendin e tij, pavarësisht se ku ndodhet fizikisht, duke mos lejuar që interesat personale ta largojnë nga detyra morale për të mbrojtur dhe për të përmirësuar kombin. Çfarë ndodh kur një shqiptar i mirë nuk bën asgjë për Shqipërinë? Të qenit pasiv përballë padrejtësive dhe abuzimeve që po i ndodhin Shqipërisë është një zgjedhje e dëmshme. Në situatën aktuale, kur vendi po kapet për fytin nga grupe të vogla njerëzish të korruptuar që e vjedhin çdo ditë, heshtja është e barabartë me pajtimin. Shqiptari i mirë që qëndron në heshtje përballë grabitjes së të ardhmes së tij dhe të brezave të rinj, po ashtu kontribuon në humbjen e lirisë, dinitetit dhe sovranitetit kombëtar. Çfarë duhet të bëjë një shqiptar i mirë për Shqipërinë? Shqiptari i mirë duhet të jetë aktiv në luftën kundër korrupsionit dhe padrejtësive. Kjo nuk do të thotë që të gjithë duhet të marrin pjesë në protesta apo të bëhen aktivist politik. Por, një shqiptar i mirë duhet të jetë informuar dhe të ndërmarrë hapa konkret. Kjo mund të përfshijë denoncimin e padrejtësive dhe korrupsionit, duke përdorur zërin tënd për të denoncuar abuzimet që shkatërrojnë institucionet e vendit. Mbështetja e nismave që përmirësojnë komunitetin, shqiptari i mirë angazhohet në mbështetjen e organizatave dhe iniciativave që synojnë zhvillimin social, ekonomik dhe kulturor të Shqipërisë. Kërkimi i transparencës dhe përgjegjshmërisë, një shqiptar i mirë nuk pranon që qeveritarët të shpëtojnë pa përgjegjësi për keqmenaxhimin e burimeve dhe të ardhmes së vendit. Braktisja e Shqipërisë nga të rinjt, pasivitet apo tradhti? Braktisja masive e Shqipërisë nga të rinjt është një problem serioz. Shumë largohen për shkak të mungesës së mundësive dhe zhgënjimit nga sistemi politik dhe ekonomik. Por pyetja që ngrihet është, a janë këta të rinj pa shpirt dhe pa guxim, që po e braktisin vendin e tyre për të punuar si argat në vendet e huaja? Në shumë raste, largimi i tyre është një akt i mbijetesës. Kur shpresat për një jetë dinjitoze shuhen në adhe, kërkimi i një mundësie më të mirë jashtë vendit është një zgjidhje e kuptueshme. Por kjo ikje nuk duhet të jetë një dorëzim. Shqiptari i mirë që jeton jashtë vendit duhet të mbetet aktiv në zhvillimin e Shqipërisë. Ata që ikin duhet të ruajnë lidhjet me adveun, të investojnë dhe të kontribuojnë në zhvillimin e tij kur të kenë mundësi. Thjesht largimi dhe braktisja pa angazhim nuk është zgjidhje, është pasivitet që dëmton Shqipërinë. Çfarë duhet të bëjë një shqiptar i mirë për të ndryshuar Shqipërinë dhe për të realizuar dëshirat e tij? Një shqiptar i mirë duhet të veprojë në mënyrë të guximshme për të ndryshuar situatën aktuale në Shqipëri. Disa hapa konkrete për këtë përfshijnë: angazhimi qytetar. Shqiptari i mirë duhet të marrë pjesë në zgjedhje, të lobojë për ligje më të mira dhe të kontribuojë në përmirësimin e jetës publike. Edukimi dhe vetëdijësimi i të rinjve. Një shqiptar i mirë duhet të investojë në edukimin dhe vetëdijësimin e brezit të ri. Kjo do të krijojë një forcë të re që do të ndërtojë një Shqipëri të drejtë dhe të zhvilluar. Nismat ekonomike dhe zhvillimi i biznesit lokal. Shqiptari i mirë duhet të mbështesë zhvillimin ekonomik në vend përmes investimeve, hapjes së bizneseve dhe mbështetjes së prodhimeve vendase. Mbajtja e shpresës dhe besimit. Ndërkohë që është e lehtë të biejmë në pesimizëm, shqiptari i mirë duhet të mbajë gjallë shpresën për një të ardhme më të mirë për Shqipërinë dhe të punojë çdo ditë për ta realizuar atë. Si duhet të reagojë një shqiptar i mirë ndaj padrejtësive? Një shqiptar i mirë nuk qëndron pasiv. Ai duhet të reagojë me dinjitet, kuraj dhe me aksione konkrete. Ai duhet të sfidojë strukturat e korruptuara dhe të mbrojë të drejtën dhe drejtësinë. Ai duhet të shprehet publikisht kundër abuzimeve dhe padrejtësive, të jetë i informuar dhe të kërkojë ndryshim. A është shqiptari tradhtar i kombit të vet? Shumë shpesh ne i quajmë njëri tjetrin tradhtar, por në realitet tradhtia nuk qëndron thjesht te fjalët. Tradhtari i vërtet është ai që qëndron pasiv ndaj vuajtjeve të popullit dhe abuzimeve ndaj vendit. Tradhtari është ai që përfiton nga korrupsioni dhe ndërmerr hapa për të varfëruar dhe shtypur kombin. Shqiptari i mirë nuk është ai që dorëzohet, por ai që sfidon dhe punon për të përmirësuar situatën. Si të jesh një shqiptar i mirë? Për të qenë një shqiptar i mirë, duhet të kesh guxim të përballesh me të vërtetën dhe të veprosh për të mirën e përbashkët. Një shqiptar i mirë nuk ndalet përballë vështirësive, nuk kërkon rrugën më të lehtë, por rrugën e durë.
Ai nuk është thjesht spektator në rënimin e Shqipërisë, por është protagonist në ngritjen e saj. Të jesh një shqiptar i mirë do të thotë të duash Atdheun tënd me një pasion të tillë që nuk njeh kufi, të punosh për të, të luftosh për të dhe të mos dorëzohesh kurrë.